Pues yo te dije soy número uno de esa luna. Chaufre 3. Fig 3. Tu me muestra de Florente, por supuesto, Florente. Por supuesto. Përshëndetje gjithë, ja përshëndetje. Përshëndetje të duhet. Qëllën që fesh? Shaun, fet, drej. Faluja për e kjo. E ku po të nga një vjetë, po s'ku një se ku një youtuber atë herë. Edhe, e kjo, shri. Tare, më nësh me konë, a petë ku i konë. Atë herë, pikur e më konë atë herë, e më konë qëtë. Më në bërë, o, a fjera më të youtuber. Video e tjerej. Një like, mirë, një like, një like, një like, një like. Pas të një sekunda, vesh të prit për një luj, ta lip shë jetën e luj, se din e djem, o ta lip shë jetën, se kështu aroma, thuj qofe, anëve, thuj ma qofe. Ta lip shë jetën. Që i ka bëdë e nërë? Mot, am dhe në hëmë. Ku pi birë, a gjore. Kalu pi fuqipe. Urë, urë, sa të taj! Êshtë djemë shkërë. Kërindi ju ka gënyër, hajgore. Përra, po një video ku kërindi ka me ka dhënë dhe shkëtër e kërindi. Por, ajo s'ka ardhër momenti, e djemë. Ja, asë të mi video, si kam facë. Facë, e kërindi. Si kam. Po, hajgore, djemë, që janë nisëm sa me njemi. Njemi në të më shkëtë të një. Fratë, rarë i t'i kodë gjysë. Së bënë kjo maja më në momentet. Qa dja me ta rëkëmi më bo ajo sani. Edhe shë e përshinë qëfar një reka. Qëta me hopëm. Je për lumi me Florent, ku për shkën? A, të shpija, hajt. Dhe i sa dja, ma po dhe i shumë ndikon. Ne kine një araba që amë këtër kjo njëri. Se di gjuhën e ti, veç e dini që e këm qëtë, se këm shkry lëdena, se më të këm pot kitë amër, lëdenar, dë a, se këm i denjë qka i bjenë, pa mirë është, në rejnë të pak pokesh, për s'na problem. Jam bëse që e kini keshme, Shalej një që ku po fëtëriti të ku mbull për mas. Bërra, që rëdzu e shumë e për të keshër. E a unë gradë jam. Që një këto rëmblokë, që po këtë së këtë mund. Që kjo është maj dëpësin. Me që jam me dy gutitin unë i këmë video. Ka po video të këtë një këmër. Timër! Sa i mirë të këtë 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 jam. E pa ju maj mirë sër. Ska shonë të maj mirë sër. Gjep e mytë. O, gjep. Gup. O, e mytë, o, me një këshkelu, me shumë prëvë, o, këtë duj. Perfekt. Shumë ka prejik. Perfekt. Rëndë dhe, për pasë kënda. Rëndë dhe. Ta është gjema, petë këmë në rrujit, kësh krejti. Tik, tik, tik. Tik, vëb, vëb, shkel me në kështëm të furti ka. Qërma. Përdër në dëkët. Jusë përës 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 kamë su regullat. E, busit. Gëp! E, munda, djemë shumë velike. Përën ka rëkë pak. You are win, fituna. Djemë, uhuhu, uhuhu. Ja, ja, baby, ja, ja, baby. Njëm shumë i letë ka. Uhu, uhu, uhu. So puraj mura, asë kërso heq. Pu, pu, mura, pu, mura, pu, mura. Do së në nërë, shumë super jam. Kjo qika shumë e vijë.
Deus meu. Oh, pera, meu Samir. Deixa eu mutar aqui, deixa eu lá de escapir. What the fuck? Que é o Mamir? Que é o Emir? Que é o Emir? Deixa eu mutar aqui, ó. Bonita. Vamos um com capira. Deixa eu mutar a capira, não sei se ele é morto. Não é morto? Deixa eu mutar o que tá? Octo. Tá, deu agora. Fica da truba. E passa o velho. E a porra se me aberta. Vai puxar na vira. Vai cá, tá, deixa eu. Já me moram de escola, tá? Se eu mira. Tudo. Tás. Mira. Já falta. Já me fora. Se eu for para o que. Deixa eu passar de escalão. Já estou no papel. Cássio, já estou no papel. De um minuto, estou aqui para o meu mestre. Não vou dar mais castanho. Agora se calhar se calhar Zap! Que se coçou, me escreve na boca da garganta de juro. Esquece aí. Round 2. Está tudo tá, anda aqui. Oh, posso fazer o que não é que eu disse? Acho que vai ficar com a mata, mira. Acho que fica a mata. Já foi lá com o Reason. Oh, fuchi! Ai, o Kiko! Kiko aqui, fuchi! O que tá chato? Caspé, diabo, eu vou. É, Roger. Já precisa de mira com os fuchi. Fica lá. Papi, que lívia, é fica lá. O David ganhou a escrita. Se quer foi. Ei, Urvin! Sempre o que te doi. Diam. Preciso o cabelo chuque a vida. Mamãe, não é nada de cabelo chuque a vida. Bona share, like. Comment. Prumê a pio pestan por ver. A minha voz do pista na dutlos. Sami. A minha voz do pista na dutlos. Acho que. Uau, Diam! Tira a Mônica para ele! Chico! O Otávio Chá! Uau! Palhaçar! Sai me! Já lá, estás com este menino! Palhaçar maneiro! Puxa-me aqui, DJ! Está nisso a dúvida! Que tu? O que tu? O que tu? Agora eu estou a diabo, estou a ver. Diamante, acabei de ver o vídeo. Bora, share, like, comment. Ela chega no vídeo, estou a tirar.